Në autostradën Tiranë-Elbasan, ku muajt e fundit janë regjistruar aksidente të rënda me pasoja fatale, drejtues mjetësh vijojnë të lëvizin me shpejtësi tej normave të lejuara. Për këtë arsye, rrugorët vijojnë kontrollet me radar edhe gjatë natës, duke konstatuar shpejtësi të lartë dhe manovra të rrezikshme. Në këtë aks, limiti i lëvizjes është 90 km në orë, por shoferë të papërgjeshëm shpejtojnë deri në dy fishin e lejuar, dhe të ndëshkuarit nuk kanë qenë pak. Sipas policisë, në vetëm një javë, 135 shoferë kanë humbur të drejtën për të drejtuar mjetin disa muaj, vetëm për të fituar disa sekonda më shumë drejt destinacionit të tyre, e nëse diçka me mjetin apo me rrugën shkon keq, me një shpejtësi të tillë, për ta mund të ishte udhtimi i fundit. Rrugorët nuk ngurojnë t'i cilësojnë këto raste si çmenduri në rrugë, ndërkohë që apelojnë se etja për shpejtësi krahas rrezikut të lartë për jetën dhe përdoruesit e tjerë të rrugës, sjell edhe heqjen e patentes për një kohë të gjatë, duke paralajmëruar se kontrollet do të vijojnë.